edhe mendova që të gjithë banorët kanë një vërsul, por që ata e pritën me një mirësjelje edhe kë u komodua në atë qetësinë e tyre edhe vazhdoi ashtu që shumë tha dhe jashtë chilling. Dominika, e ke pas një plan të caktuar që kur të hysh në shtëpi çka ke? Po, ne kam çdo një çes më thonë, ne kam çdo një strategji, edhe kur të unë janë tash me janë pak me strategji, jam unë dora, den, çto du më bëni analizë ku është mirë, ku është pak çto jo më mirë edhe unë di tash edhe unë kam një strategji, ja nis më bën pak çto strategji jam, ama më vjen çto unë. Ti ke pas mundësi me bë strategjin sa ke në qenë edhe jashtë, po. Se i ke mujt me jo observu. Ke pas këtë përparësi. Po, po, e di amë çto. Brenda më vonë. Po, ama problemi është kur unë jam të këshirë emisionin televizion, është diçka tjetër, kur të hin të bënë këtë banë. Edhe energjina të brenda. Këtë ashtu shumë mirë, po fol mirë për ty, edhe adhe në çto. Unë mendoj që ok, unë më do kjo është keq, ama kjo është shumë mirë. Ju e ka pas një sen që kur ka hyrë në Big Brother, e ka pa Big Brother prej jashtë, i ka pa pak banor, ka mujtë mi studiu, po është puna që Dominiku e full mirë dhe i dikon Shqipën, po është edhe aje që qysh e kupton t'i gjuhën Shqipe. Edhe besoj që kjo e ka penalizu shumë, se nuk i ka kuptu edhe çka e kanë thonë e banor të mrena. Edhe shumë situata kish mujt me kriju, sidomos me Bucin, me Metin, që në kontë në kontë të engacmu, edhe që kjo e ka penalizu që si ka kuptu, edhe çka e kanë thonë banor. Edhe për qatë arsye, po menoj që është edhe këtu në mesin tonë. Po Dominik, në për reality show,